Parashikimi i horoskopit për muajin maj 2024. Dashi. Për ju të shenjës së dashit, duket se do të keni një muaj që do të jetë me shumë mundësira dhe do të keshë shumë rëndësi në kohën dhe momentin e duhur me ndryshime që do të jeni në fushën e karrierës. Një takim bëhet në javën e parë të këtij muaji dhe do të jetë shumë pozitiv për të marrë vendime shumë të rëndësishme për në kohën e duhur. Është një periudhë mjaft e mirë për një lidhje me takimet që do të bëni, pikërisht me vlerën shumë të madhe që do jepet fillim të javës së parë. Të këtij muaji do të ketë shumë mundësi për të zgjidhur gjërat ashtu sikur si u keni dëshiruar. Është koha dhe momenti tani dhe nuk ka vend për të shqetësuar. Dhe ditë që i parë dhe i tretë do të ketë ndikime shumë të mira në këtë periudhë. Mos e ktheni kohën pas. Në lidhje me një udhtim të largët, do duket sikur do të jetë shumë i afërt dhe ky ka për të realizuar pikërisht në këtë muaj. Ky muaj do të jetë i favorizuar edhe në fushën e dokumentacioneve, në çështjet shpirtërore, spirituale, gjithashtu dhe në një akrep për luanët, kur do të jenë të dyja shenjat të favorizuara derisa vëmendja me Britsiapin do të jetë në 10 ditën e tretë. Demi. Duket se pikërisht ky muaj do të jetë me ndikimet shumë të mëdha dhe në fakt do të jetë muaji perfekt i cili ka të bëjë me punën, me takimet, me projekte të mëdha, me mundësi shumë të mira. Baza është komunikimi dhe duhet të filloni muajin me çështje të mëdha karriere dhe pune. Do të zgjidhni probleme shumë të mëdha përgjatë këtij muaji dhe do të zgjidhni probleme që keni patur me marrëdhënie me të tjerë. Të 30 ditësha do të jenë me favorizime në biznes, ekonomi dhe me çështje dokumentacioni. Ka ardhur momenti i plotësimit të dëshirave shpirtërore tuajat. Është momenti që ju të përdorni dhe të përparoni, të hidhni hapin e radhës dhe të jeni të sigurt në atë që dëshironi të bëni. Kjo ka të bëjë me punën, me karrierën dhe me takimet. Është një moment shumë pozitiv në anën ekonomike dhe me marrëveshjet me shenjën tuaj dhe do të jetë momenti juaj për stabilizim dhe për çështjet të cilat kanë të bëjnë me përshtatshmërinë dhe për zhurmat që do të ketë rreth e qark, të cilat në fakt do të jenë për 15 ditët e dytë të muajit në fushën shpirtërore dhe do të bëni më shumë kujdes për ndarjen me peshoret. Binjakët. Për binjakët duhet të ketë një marrëdhënie e cila në fakt ka të bëjë me çështjet të cilat do të jenë madhore dhe me gjashtë këndshet si Afrodita, Jupiteri, Dashi, ku Afrodita do të jenë në çështjet e shenjës suaj. Ky ndikim do të jetë shumë pozitiv dhe ka të bëjë me karrierën. Një ndryshim i vogël sot dhe nesër do të jenë gigant në fushën e punës së karrierës. Është momenti më i mirë dhe i mundshëm për të arritur aty ku ju dëshironi. Jeni me fat në ekonomi dhe do të keni ndikime shumë të mëdha. Ju jepet mundësia për të stabilizuar gjërat që keni për të patur më shumë sukses në të ardhmen tuaj. Një moment pozitiv ka të bëjë dhe me vendimet që tani e tutje. Koha ka treguar si ju realizoni gjithçka në punën tuaj dhe se do të zgjidhni disa probleme nga e kaluara. Është një kohë shumë e përshtatshme për shumë gjëra që do të arrini në finish në kohën dhe momentin e duhur, pasi do dini të merrni vendime shumë pozitive. Në fushën shpirtërore, spirituale, lidhjet në ujor dhe akrep duke të mbara. Vëmendje do të jenë për virgjëreshën në 10 ditën e dytë. Gafordja. Për Gafordën duhet të dini se tani do të ishte për bërë më mirë në çdo gjë, por në fakt ka shumë shpresa që Gafordja do të arrijë aty ku duhet, me çdo gjë që dëshiron dhe manifeston. Nuk ka asgjë për të shqetësuar për Gafordet. Ju e dini se ku po shkoni. Fokusi më i madh do të jetë ekonomia. 15 ditë që parë muaj do të japi mundësinë e stabilizimit të ekonomisë dhe zgjidhjes së gjithçka që ju dëshironi. Kështu që kjo do të jetë koha më e përshtatshme një periudhë që do të ndodhi fenomene se duket se ndikimet do të jenë në shenjën tuaj me favorite shumë të mëdha në vendime shumë të rëndësishme në punë dhe karrierë, si dhe me një ndikim shumë të rëndësishëm që do të jetë në një takim bashkëpunimi me ujor akrep, të cilët do të jenë shenjat më të mira të orkatërisë, të cilat në fakt do të jenë shumë të favorizueshme në botën profesionale të gafores. Është koha dhe momenti i duhur i pozicionimit planetar për të arritur synimet tuaja. Ju jeni një person që jepni shumë shanse dhe rëndësi të gjërave më të mëdha dhe ndryshimet që do të keni përgjatë këtij muaji janë historike, të mëdha dhe vetëm pozitive. Në çështjet shpirtërore dhe spirituale, lidhjet në ujor dhe peshore në 10 ditën e dytë do të jenë me vëmendje dhe nuk duhet të nxitohen. Luani. Luanët në fakt nuk mohojnë asgjë dhe nuk është gati për të pranuar gjithçka. Në emër të Luanit mund të bëhet shumë gjëra nëse Luani i merr vesh nuk bërtet, nuk qërton, por me busjeshi me gjithçka. Ajo që Luani duhet këtë kujdes për gjatë këti muaj është momenti kur duhet të bëj bisedime, pasi jo gjithmonë, është koha e duhur për të zhvilluar bisedime dhe duhet të gjeni momentin e duhur. Kujdes në marrëdhënien dhe marrjen e vendimeve, sepse në fakt marrëdhënia me të tjerët do të kërkojë më shumë kohë për të studiuar, planifikuar çdo situatë apo takim dhe nuk duhet të nxitoheni pasi në këtë mënyrë ju nesër do të vlerësoheni për të gjithë mundin dhe përpjekjen tuaj. Koha më e përshtatshme do të jetë periudha afat kohore i trajektorit nga data 5 deri në 15 maj, 20 deri 27 maj, ku do të bëni lëvizjet e duhura që në fakt do të jetë për të arritur suksesin që ju pretendoni. Është një moment i mirë me mundësi dhe vendimarrje shumë të mira në botën profesionale për ndryshime dhe do të jetë momenti i duhur për të arritur ku ju dëshironi më shumë.
Gjithashtu në fushën e biznesit do t'ju jepet më shumë mundësi. Në çështjet shpirtërore, lidhjet me peshkë dhe akrep në 10 ditën e tretë duken më të favorizuara. Pa humbur kohë, vjen me shenjë tjetër zodiakali që është Virgjëresha. Për Virgjëresha duket se kjo periudhë vërtet ka mundësi shumë të mira dhe jep mundësi ndikimi për favorizimin në fushën ekonomiko-financiare, edhe pse jeni në dilemë për disa gjëra në botën tuaj profesionale pa në sferën e punës suaj, nuk duhet të shqetësoheni pasi kjo ka lindur me një karrierë shumë pozitive. Koha ka treguar se keni shumë fat anë ekonomike dhe nga krau tjetër ka vend për të shqetësuar, por stabilizimi ekonomik dhe kariera është në rrugën dhe trajektorin e duhur profesionale. Kujdes të shtuar duhet të bëhet në fillimin e muajit, kryesisht në 10 ditën e parë të muajit. Më pas deri në 24 maj, Virgjëresha do të jetë më e favorizuara, ndoshta edhe më shumë se 11 shenjat e tjera zodiakale, ku do të ketë një moment shumë të mirë për të bërë takime të rëndësishme dhe një çështje ligjore që do të zgjidhet përgjatë këtij muaji. Në fushën shpirtërore, Virgjëresha me Gaforin dhe Ujorin do të jenë perfekte. Kujdes me peshin në 10 ditën e dytë të muajit. Peshorja. Duket se peshorja ja lën pak gjasa të rastësisë do të ketë një ndryshim në vrazhdësinë e tyre dhe në botën profesionale, por dhe në angazhimet e tyre të tjera. Keni patur gjithmonë disa probleme të vogla të cilat tani po shikoni se mund të zgjidhen dhe do të jenë shumë të lehta për t'i kapërcyer. Nga data 1 deri në 7 maj do të keni mundësi për të zgjidhur ndonjë problematikë të vogël dhe do të kemi 15 ditën e dytë kur do të jetë momenti më i mirë për ta realizuar këtë gjë. Në fakt veprimet tuaja do të jenë për të patur më shumë maturinë në marrëdhënie të ndërpersonale me vendime shumë të rëndësishme dhe keni patur një mundësi në dorën tuaj për të parë çdo trajektore të mundshme jetësore dhe për të patur atë në avantazhin tuaj për gjatë këtij muaji çdo gjë dhe çdo ëndër ka për të bërë realitet. Akrepi. Akrepët do duhet të kenë mundësi pozitive, sidomos ata në fushën e mjekësisë, në fushën e artit dhe në rolin drejtuese ku janë të ndikuar në aspektin profesional të punës. Akrepi kur nuk ngelet pa punë, ai gjithmonë ka një vend apo pozicionim të gatshëm. Ai gjithmonë gjithashtu do të jetë duke patur interes për gjëra të reja në jetën e tij, qoftë për garderobën e re. Bindi pas zyrave shumë të rëndësishme dhe do të jetë një kohë shumë e mirë për të vepruar, ideale për takime dhe vendime që do të jetë shumë të mira pikërisht për kohën tuaj dhe do të jetë një kohë e mundësive të mëdha për ju. Shfrytëzojeni këtë moment pasi do të jetë një moment shfrytëzues për të frymëzuar dhe për të patur rolet drejtuese ku do të shkëlqeni në punën tuaj. Mos lini pasdore në asnjë moment të ju kaloj pa shfrytëzuar dhe pa patur mundësinë e parë për të ecur më shumë përpara. Planetet do të jenë ato që do të udhëheqin jetën tuaj si gjithmonë dhe koha e duhur do të jetë për vendimmarrje me vendime pozitive në fushën ekonomike, me këndet të cilat do të jenë ujor dem dhe për të palidhurit me njohje të re nuk përjashtohet. Shigjetari. Shigjetari duket se është një shenjë drejt për së drejti dhe në fakt ky muaj ka vërtet mundësi për zgjidhje të konflikteve të vjetra dhe problemeve apo ndryshimeve në lidhje me punën. Ja vendime të cilat në fakt kanë vendime shumë të mëdha historike që do të merrni në karrierën tuaj dhe duket se ka qenë një periudhë që do të arrijë suksesi pasi momenti do të jetë pa u nxituar dhe duhet përgatitur pasi gjithçka e madhe ekonomike do të vijë për shigjetarët. Do të jepet mundësia e madhe për marrjen e vendimeve të rëndësishme për kohën dhe momentin e duhur më të mirë dhe ideali do të jetë për nisë më të reja në fushën profesionale të punës. Përgjatë këtij muaji do të flitet për shumë punë të reja dhe pikërisht kjo do të jetë një kohë e cila në fakt do të japi mundësi në karrierë, pasi ju që jeni karrieristë, le të themi, që jeni shumë fokusuar në botën profesionale, sepse kështu në fakt thuhet, do të jeni shumë të prirur për të patur më shumë fokus profesional. Nuk duhet të shqetësoheni nga data 10 deri në 27, do të bëni kujdes me paranë dhe do të bëni disa blerje, të cilat në fakt mund të sheshoj dhe grindit për më vonë. Briciapi. Bëni diçka gati për të cilët do të jeni më shumë të fokusuar në jetën tuaj aktuale dhe pozitive. 15 ditë që i pari muajit do të jetë më ideali, i suksesshëm si për punën dhe karrierën. Është një muaj i mbushur me udhime ky periudhë, në fakt bëhet fjalë për prolongaritjet e vitit në shenjën e Briciapit. Ju keni prolongaritje të shkëlqyer dhe duhet bëni kujdes kurse me këmbë në tokë dhe koha do të ecë shpejt, kështu që kujdes mos gaboni. Është e rëndësishme të jeni të vëmendshëm gjithashtu dhe për planet tuaja në anën ekonomiko-financiare do të arrihet çdo gjë që ju prisni. Është momenti i zgjidhjeve të çdo problematike, qoftë dokumentacioni, qoftë në punë, qoftë familjare. Në çështjet spirituale e shpirtërore duhet mendoni mirë, kujdes nga një rifimi së shkuarës. Favoritet duke lidhjet me dashjen, akrepin dhe shigjetarin për shenjën tuaj. E 11-a zodiakale, pra ujori. Për ujorët vet duket sikur keni një qasje ndryshe me jetën tuaj. Në fakt kohët e fundit dhe ujorët kanë gurin dhe ardhën në dorë. Ata janë ndikues shumë të fortë në ndikimet e tyre por dhe të tjerëve.
Kjo do të thotë që do të keni një dorë në çdo ndikim tuaj, por dhe personave të tjerë. Do të keni ndryshime të cilat do të jenë pozitive dhe do të keni pse të qetësoheni. Kujdes në vendime të cilat kanë për të bërë për takimet ekonomike të cilat do të rezultojnë shumë pozitive për ju. Koha do të jetë më e përshtatshme dhe duket se kur do të jetë nga data 1 deri në 7 maj, nga data 10 deri 16 maj dhe 23 deri 30 maj. Këto periudha do të jenë më të mirat për të stabilizuar çështjet ekonomiko-financiare dhe vendimet që duhet merrni. Keni mundësi për të stabilizuar ekonominë tuaj dhe për të mbyllur çështjet dokumentacione. Peshqit. Për peshqit duket se tani ka ardhur koha e duhur dhe zhvillimi i momenteve të ndryshimeve, meqense Saturni është në shenjën tuaj, do të qëndrojë për gati 2 vite dhe ka për të ndikuar më shumë se është mësuesi i universit dhe ka për të suportuar për shenjën e peshqeve që duhet mbylli më shumë debate dhe probleme. Është shikoj që do i japi mundësi të artë për të stabilizuar. Është momenti për të zgjidhur dhe çështja të pazgjidhura më parë. Nëse dëshironi të bëni atë që nuk doni t'ia dini, mos u shqetësoni, pasi kjo do të thotë se nuk ka ardhur ende momenti i duhur. Koha më e përshtatshme nëse doni të nisni diçka të re, fillimi i muajit me mjaft ndikim pozitiv ndaj ekonomike, në komunikim dhe udhëtime. Duhet të dini të merrni vendimin e duhur në kohën e duhur dhe kjo do të jetë më e rëndësishme. Në çështjet shpirtërore, lidhjet me akrep, biljak dhe gafore do të jenë shumë të mira për ju. Faleminderit për vëmendjen dhe mos harroni të bëni subscribe për të ndjekur materiale të tjera astrologjike në kanalin tonë të YouTube në PubliHelp.